ja funerale ti vetëm vdisnin e të varrosit të mbjellin në Shqiparis. Kemi ardhur të marim trupin e të ndjerit Erman Mamaqi. Po keni ardhur çik herët. Prisni, e? Po... Do u prisni një 50 vjet po deshët? Se unë jam Erman Mamaqi. Na falni. S'ka problem, jo. Jemi falur. E jeni pas 10 minuta, shi lutem. Sema!